Deputetët albanesën e fundit ish presidenti i Republikës Bujar Nishani, politikan, ish president, ambasador, diplomat dhe qytetar bën homazhe në presidencë për ish-kreun e shtetit. Meta vlerëson lart figurën e Nishanit, Berisha përlodhet duke dhënë lam të mirën e fundit. Arkëmorti u shoqërua nga një kortezh i gjatë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Dy personat armatosur dhunuan dhe grabitën në banesë një çift bashkëshortësh në Vermosh. Grabitës i armatosur morën 35.000 euro. Ata rrëmbyen edhe makinën e çiftit për t'u larguar nga vendngjarja, por bën aksident. Grabitës i dy shohet e larguar në Maltëzi. Dy vëllezër biznesmen nga Saranda janë në kërkim për tjetërsimin e 10.000 metrave katror tokë shtetërore në këtë qytet. Prokuroria dyshon se ata janë të përfshirë në këtë afer. Dje organi akuzës në Sarandë shpalli 10 urdhër arreste. Në prangë arran drejtori urbanistikës në bashki, një jurist i kadastrës dhe një noter. Gjykata e posaçme dënoi me 2 vite burgisht drejtorin e RTS-s Thoma Gëllçi. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, dënimi përfundimtar ishte 1 vit e 4 muaj burg. Gëllçi u shpall fajtor për shpërdorim detyre, ndërsa disa vartës të tij u akuzuan për shkelje të barazisë në tendera. Ai nuk do të ushtroj asnjë funksion publik për 5 vite. Dekani Fakultetit Histori i Filologjisë në Universitetin e Tiranës mendon se duhet ulet mesatarja e pranimit në të gjitha universitetet. Sabri Laçi thot për ABC se nota mesatare e pranimit duhet të jetë 6.5 për të gjithë maturantët dhe diferencimi të bëhet në master. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.